Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Ma. O mami. Ku gjeta të pasin me banane? E bleva në market. Sa lek ishte? 600 lek. Pra shumë lek. Po. Ashi. Pra do me thënë të duke mi shpifur unë ty. Jo, ma kush të thaj që me duke si shpifur? Pse s'të duke mi shpifur? Jo, ma i shpifur me duke shpo kush të thaj gjanë? Ma. O, mami. Ku i gjitha të kosin me banane? E bleva në market. Sa lek ishte? 600 lek. Pra shumë lek. Ja. Ashi. Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit.